Përshëndetje miq, jam Sergio nga agjencia Soma Marketing dhe në një nga udhëtimet që kam bërë me hiking javët e kaluara, takova një djalë shumë të mirë që quhej Aldo, që është dhe sipërmarrës i këtij ambienti ku ndodhem sot. Jam shumë kurioz të provoj lakroren që kam për të ofruar. Wow! Gjithë këto fotografi, dekorime dhe instrumenta madje japin këtij vendi vërtet një ndjesi shumë të veçantë, si tradicionale ashtu dhe bashkëkohore. Kam përshtypjen që dreka këtu ka për të shkuar goxha mirë, sidomos kur je rrethuar nga një ambient që duket kaq bukur. Sergio, më thuaj fjalën e fundit. Dua një lakror. Po tani se u ngope. E, çaji i malit është i imi ama. Sergio, si t'u duk lakrori? Shumë i shijshëm, kam ngelur vërtet goxha i kënaqur. Çaj mali organik? Më kujton lakror ane.